Zoti bekoft popullin shqiptar. Jam pran familjeve të viktimave dhe të lënduarve. Kjo ishte lutja e mëngjesit e kësaj të mërkure në Vatikan e Papa Franceskut. Ati i shenjtë kërkoi solidarizim me popullin shqiptar në këto ditë të vështira. Vorrei inviare un saluto e la mia vicinanza al caro popolo albanese. Dua të dërgoj një përshëndetje se jam pran popullit shqiptar, i cili ka vuajtur shumë këto ditë. Shqipëria ka qenë vendi i parë në Europë të cilin kam dashur të vizitoj. Jam pran familjeve të viktimave, lutem për të vdekurit, për të lënduarit, për familjet e tyre dhe Zoti e bekoft këtë popull të cilin e dua shumë. Për tërmetin që goditi Shqipërinë edhe kryej peshkvi i Tiranës im Zot George Frendo, bëri apel për më shumë mbështetje për të prekurit nga tërmeti shkatrimtar.